Është një nga perlat turistike dhe klimaterike, vetëm 4 kilometër larg Shkodrës dhe kujdo mendja i shkon me njëherë tek Shiroka. Teksa po udhëtonim drejt kësaj zone, në të djathtë të rrugës, panorama është shumë trishtuese nga bimësia dhe barishtet që kanë birë në liçen. Ndotja ka bërë që Shiroka mos të ketë më atë frekuentimin e dikurshëm. Megjithatë, një grup qytetarësh shkodran e kujtojnë ende nostalgjinë e dikurshme për këtë perlë dhe çdo ditë të organizuar mblidhen tek e njëjti vend. Ata kanë pastruar vullnetarisht vendin ku qëndrojnë, ndërsa kanë hapur një shteg rruge për të zbritur në bregun e liçenit, sepse shkallët nuk janë funksionale pas shëmbjes që ju bë gjatë përmbytjeve të 2010-s. Po se e pastrume në, nuk vjen kush me na e pastru. Vetëm kot flasim, sepse në fundit kjo është liçeni i Shkodrës, liçeni jonë, edhe duhet me e pas veten të organizum që t'i bëhemi edhe kënaqësin njëri tjetrit. Unë e shoh për shembull, ky zot një këto. Ky vjen një ashtu, por ama e bën një pastrim, i jep një vend për kalim njerëzish, se për zotin të mesin edhe pantallonat mesin diku në rruga shprej ferrave që janë kriju. Tash ata janë mundu me bë shumë mirë ata, mirë po nuk kanë bë një rrugic tamam, një që më kënaq njeriu më ardhi sigurt, ku më ardhi sigurt, ke frikë se rrëcohesh me gjithë bicikleta. Pastrimi është gjë primare, gjë mirë, po thotë është institucionet e kanë atë dorën. Na mund ta napim ndihmën tonë, po organizimi për institucione është e para punë. Te ujë ka shumë dhe ka barishte shumë. Por si për çudi, dita e liçenit të Shkodrës, e cila tradicionalisht festohet çdo 21 qershor, kësaj here nuk u kujtua nga askush, edhe pse turizmi është shpallur prioritet i qeverisë, vetëm prioritet nuk shihet, pasi gjendja është vërtet alarmante. Një prej pushuesve, me nota ironike dhe humori brenda, u shpreh. Nuk ka një asizon për këtë mohabet, si duket, mas ka një kullë kjo Europiani i fije, pa ka dhe zeti Europiani dhe harru kretë me thonë drejte. Kanë në deri hone, komentet, urët e fëllego. Që harru, për këtë rol me na falë, pa harru.